Përministri në arsimi, pishtar lutfi ju harxhimet e bëra nga para arsi i Abdulla Qimademi, janë normale dhe se disa të dhëna që u publikuan nga raporti revizioni shetror, ishin jo korekte. Ato kanë qenë të publikuara në mënyrë jo korekt të disa llogarive fiskale, që mendoj se është normale për një minister që të shkojë në një restoran, ndoshta me delegacion nga jashtë vendet, ose me kabinetin e ti. Ato kanë qenë shumë tendencioze. Do të them që nuk duhet të u japim shumë rëndësi këtyre punëve. Si pas ti, nga argjimet e bëra, asgjë nuk është e përdorur pa nevoj, dhe gjithçka ka qenë në llogari fiskale. Për harxhimet si kishte publikuar revizioni i shtetit, ku sipas tyre në vitin 2015 janë bërë shpenzime në vlerë prej 203.000 euro, pa vërtetim të llogarive fiskale. Ish-ministri Ademi në emisionin Click Plus në televizionin 21, tha se lajmet e transmetuara nga raporti revizioni shtetror kanë qenë tendencioze dhe se nuk ka pasur keqpërdorime. Po, po e kjellë për një raport të regull të revizionit shtetror, që me sa duket lajmet janë më tendencioze se sa raporti. Ministri Arsimit, titujt e media, po, okay. Ministri Arsimit është institucion shumë i madh, ka ministër, zëvendësministër, sekretar shtetror, ka drejtori në kuadër të ministrisë, pra organe në përbërje, dhe gjitha ato për që përmenden aty janë për gjithë si ministri, nuk bëhet fjalë për një individ të caktuar. Organizata Transparency në Maqedoni ka bërë thirrje institucioneve përgjese të veprojnë lidhur me të dhënat e publikuara nga revizioni shtetror, ku janë konstatuar parregullsi të shumta gjatë punësimeve në këtë ministri dhe argjimeve të paparamenduara të parave publike që kanë qenë në dispozicion. Sipas repartit të revizionit shtetror në Ministrinë e Arsimit gjatë vitit 2015 janë konstatuar keqpërdorime financiare, pasi që ishin harxhuar 203.000 euro për hotele, dreka, por edhe 110.000 euro për rrogat dhe honorare për persona që nuk ishin paraqitur fare në punë.